për para se të goditej nga tërmeti më i fort i vendit në 120 vjet, Maroku ishte një oaz stabiliteti në Afrikën e Veriut dhe një përjashtimi dukshëm në sytë investitorve të huaj, të cilët kanë frikë të afrohen me ekonomitë tjera në rajon. Marrakesh, i njohur për tregjet e tij plot zhurmë dhe shtëpitë e zbukuruara me obor, planifikoi të presë mijëra zyrtar në takimin vjetor të Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore në tetor, por tërmeti shkatrues, i cili tashmë ka lënë pas më shumë se 2800 të vdekur, rrafshoi fshatra të tëra dhe shkatroi rrugë, duke vështirësuar përpjekjet e shpëtimit dhe aksesin për ndihmë humanitare. Organizata Botërore e Shëndetësisë vlerëson numrin e njerëzve të prekur në 300.000, ndërsa një zyrtar i kryqit të kuq ndërkombëtar tha se pasojat të kësaj fatkeqësie do të ndihen për muaj të tërë ose ndoshta vite. Ky vend prej 37 milion banorësh mirëpriti 10.9 milion turist vitin e kaluar, një shtytës i rëndësishëm i ekonomisë së tij prej 140 miliard dollarësh, e cila gjithashtu mbështetet në bujqësi dhe tregti me Bashkimin Evropian. Këta faktore kanë ndihmuar Marokun të rrisë vlerësimin e tij të kreditit, duke u vlerësuar me BB+ nga S&P Global Rating, një nga më të lartat në Afrikë. Megjithëse tërmeti shkatrues pritet të shkaktojë një goditje afatshkurtër në ekonomi, madhësia e vendit dhe atraksionet e tij të shumta dhe të ndryshme pritet të kufizojnë pasojat, edhe turizmi në Turqi u godit nga tërmetet e shkurtit, por është rimëkumbur kryesisht me ardhje të forta në Bregdetin e Mesdheut dhe në Stamboll. Tërmeti ndoshta nuk do të dëmtojë ekonominë e Marokut në tërsi, por do të dëmtojë ekonominë lokale, veçanërisht në shumë fshatra që jetojnë nga turizmi rreth Marrakeshit dhe në vetë qytetin. Ngjarjet e ditëve të fundit megjithatë nxjerrin në dritë dallime të mëdha brenda Marokut, pasi ndërsa Marrakesh frekuentohet nga krerët e shteteve të famshëm dhe miliarder, aty pranë shihen lagje të varfra që nuk kanë akses as në shërbimet bazë. Deri më tani nuk ka vlerësime për dëmet e shkaktuara nga tërmeti. Çdo përpjekje e rindërtimit në shkallë të gjerë do të ushtrojë presion edhe më të madh mbi një ekonomi të sfiduar nga një thatësirë dyvjeçare, ndërkohë që pengon përpjekjet e qeverisë për të përmirësuar financat e saj publike. Progresi i fundit i Marokut është në rrezik pasi vendi ishte në gjendje të kthehej në tregjet ndërkombëtare të obligacioneve në mars, pas një mungese prej më shumë se 2 vitesh. Përpara tërmetit, qeveria synonte një rritje të ekonomisë prej 3.4% këtë vit dhe uljen e deficitit buxhetor nga 4.5% e prodhimit të brendshëm bruto në 4% në vitin 2024.